Komuna e Prizrenit në vazhdim në organizimit të dëgjimeve publike lidhur me kornizën afatmesme bugjetore 2020-2022 sot është organizuar nga Drejtoria e Punës dhe Mirëqenies Sociale debatin e sotëm që kanë mbajtur kjo drejtori ku drejtori Fejs Kabashi tha se pos subvencionimit të lindjeve që ishte njëra nga kërkesat të qytetarëve të cilën mendojmë që do të realizojmë prandaj edhe do të mundohemi që këtë subvencionim do të mundohemi ta fusim në kuadër të kategorisë së subvencionime përderisa do të mundohemi që kategorinë e subvencionimeve për shërbimet e varrimit ta kalojmë si në shërbimet e mallrave dhe të shërbimeve. Subvencionimin e lindjeve që ishte e re, po thuaj se edhe unë nësi ide e kam dhe do të mundohem me gjithë formën si me përkrasë subvencionimin e lindive në komunën tonë, tjera të ishin zakonshme, shqetësime, të përditëshme që janë dhe planifikime që veç i kodrit të rria. Si e ka para po subvencionimin e lindive dhe të rria juaj? Nuk e ka para po endë, po do të shofmi formën si do të zgjedhmi si ide. Për shembull, është duke u subvencionuar varrimi, kategorinë e varrimit do të shohmi të kategorizojmë në kategorinë e mallrave dhe shërbimeve dhe të zgjidhet ai problem në herë për gjithmonë, do të qëndrueshëm forma e pagesës, ndërsa lindjet do të shohmi të bëjmë nga këtë kategoria e subvencioneve, sepse pastaj lirohet drejtoria nga kjo kategoria e varrimit. Dhe me përkraje në gjithë komunës, normalisht që i gjejmë mjetet financiare, se për momentin komuna Prizrenit ka shumë pak mjetet në subvencione. Edhe në këtë dëgjim publiku diskutua dhe rasti i rypsarve nga Bashkim Raka, i cili tha se duhet të ngrisin vetdijen qytetarët ku përmes numrit pa pagesë të ftojnë policët dhe të largojnë rypsarët nga vendet publike. Zyrtarët e shërbimeve sociale, policia nuk është 24 orë në qytet, edhe nuk është në vëzhgim, se e kemi pamundshme. Me qenë 24 orë në përcjellet lipsarve. Unë du me bo një apel që gjithë qytetarë me njoftu një një dyshës pa pagis që e shedh një fenomen, një fëmi lipsar në rrugë ose një person madhor në rrugë duke me njoftu policinë në ndërhyjmë aty. Erolina Morina pyeti se cilat janë politikat zhvillumore që i ka komuna e Prizrenit për punësimin e të rinjeve. Nëse kishit shumë diçka, ndoshta e keni edhe shkalu, nuk e di, po nëse ka ashtu diçka ndonjë plan konkret, kisha pas qef me ditë, edhe jo vetëm për të rinjtë, po ndoshta edhe për familjarët ose skamnorët, është mirë që jo gjithmonë mendej t'u i dhon lëmosh ose ndihmë sociale, është mirë me kriju politika të punësimit në nivelin komunal. Derisa Gjelane Daka parashtroi një pyetje se pse kaq i vogël është numri pjesëmarrësve në debatet e këtilla publike të komunës së Prizrenit. Do të ishte edhe në përlagje, në përfshatra, me pas njoftime, por me pas sa ma shumë pjesëmarrës, për ndryshe çdo herë ka me kanë kështu. E thash këto edhe me një dëgjim tjetër, do më thonë ka pas dëgjim që 4-5 persona kanë marë pjesë, ndoshta po mendoj që është faji më shumë i komunës për me informu sa më shumë qytetarin. Pa marrë parasysh jo veç në Facebook, në mesazhe, mirë po më kanë prezant njoftimet ku do në lagje apo më nëjë fshatër. Nësa i përkesh vendime e varrimit, edhe sugjerim është edhe rrugë e drejtë është që të zhvillohen procedurat të tenderimit edhe të merë një kompani e caktu me atë shërbim dhe të paguhet nga kategoria modha shërbime dhe të lirohen pjesa subvencionit që kishte mu përdor në vendet e duhara, në vendet e drejt. Dhe të ikëm një rekomandimit auditorit që është i vazhdushëm për vitit në vit, nuk është vishë për komunën e Prizrenit, komunën tonë, po është edhe në komunën tjera një shqetsimi tilë, që që të kalohem në kategorin e duhur, shpenzohet paraja publike ashtu si duhet, mos kemi rekomandim për shpenzimit e vërrimit të kategoria e subvencionit. Nën kryetari komunës së Prizrenit, Shef Mema, ju ka përgjigjur disa nga pyetjeve të parashtruara në debatin e sotëm. Ne kemi pasur disa takime, ka qenë edhe zëvendës kryeministri i Kosovës, kur kemi mbledhur të gjitha rastet sociale, dhe kemi bërë apel që të bashkëpunojnë me antipropunësim në mënyrë që ato të aftësohen profesionalisht, pastaj të qasen tregu të punës. Fjala ka qenë për rastet sociale të kategorisë dytë. Përveç kësaj, ne kemi edhe Drejtorinë e Turizmit dhe Zhvillimit Ekonomik, ku Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik është duke punuar vazhdimisht dhe me subvencionimet përmes Drejtorisë së Zhvillimit Ekonomik kemi subvencionuar shumë familje
zakonisht kanë qenë edhe start-upa, fillestar, pastaj kanë qenë ato që ishin duke operuar. Edhe disa qytetarë të tjerë parashtruan kërkesa që lidheshin kryesisht me mirëqenjen e tyre.